Gjaqeverisë teknike, kur Agim Luhiu ishte ministër për punë të brendshme, firmosi aktet normative që emblemat e uniformave të policisë të jenë në dy gjuhë, por procesin përpara duhet ta çonte qeveria. To akte të duhet edhe të marrin pëlqimin edhe të qeverisë dhe më pastaj edhe të hapen procedurat e tenderimit që të munden edhe praktikisht të intervenohet në emblemat e policisë. Kjo është një bazë normative që hap rrugë edhe aktiviteteve tjera të ndërlidhura me sigurimin e emblemave dhe në gjuhën shqipe. Këtë veprim Luhiu e pat ndërmarr pas mendimit të dhënë edhe nga Komisioni Venecias. Madje kishte përgatitur edhe shembull se si do të duke emblema, por e njëjta tani për tani ka mbetur vetëm në kornizë fotografish. Qeveria me sa duket aktet normative të Luhiut ende është duke i mbajtur në sirtar, e këtë e konfirmon edhe vetë deklarata e sot me ministrit aktual për punë të brendshme Oliver Spasovski. Votoj period beshe pokrenata postapkata vodnos na realizacijata na zakonskite odredbi. Таа постапка е пред влада, штом ќе заврши, ќе започнеме со имплементацијата. Кркуам чендрим га завенскриминистри и пара Артан Груби, пор пържиѓе нук морам. Пика 3, нени 8 të ligjit për përdorimin e gjuhëve, parashet dy gjuhësi në uniformat e policisë, të zjarfikësve si dhe në shëndetësi, në Shkup dhe në komunat në të cilat së paku 20% e qytetarëve janë shqipfolës. Ishte pikërisht ky nen që u bë shkas që ligji i përdorimit të gjuhëve të dërgohet në Komisionin e Venecias për mendim. Në vlerësimin e tij, komisioni tha se standardet ndërkombëtare nuk e rregullojnë këtë çështje, andaj nuk pa ndonjë konflikt të nenit 8 me konventat ndërkombëtare.